shumë, nuk shkohet në zgjedhje. Është e pamundur të fitohet dhe flitet vetëm për të mbajtur pozicionin e opozitës. Dule, atëre, ti jete 26.4. Po, atëre, po, unë pajtojmë 100% me Lelën që kryetari i Partisë Demokratike edhe me Kaprin është Sali Berisha në mënyrë absolute. Kush e vënë diskutim këtë nuk është ka shumë lidhje me realitetin, por besoj shumë. Mua nëse do të kishin pyetur persona të cilët merren me sondazhin, do të jepja përgjigje dhe do isha një përgjigje më tepër tek 46.4%. Po do mendoj si socialistët. Po, jo. Diku tjetër te votuesit e djathtë. Pra 46.4% një kryeminist tjetër. Po si nga është dakord me si. Po ta dije që socialistët mendonin njësoj. Do bëj një shtëpi. Do bëj shtëpi shtim sepse është 46%. Po pse do të prerë ora? Do të mekanizmi. Po pse do të prerë socialistët kanë qenë 91 që duan diku tjetër. Do ta shtëpi. Okej, skeri. Sepse unë i kam përkët, i kam qendruar gjithmonë ide stime edhe gjatë kohës që mbështesa Lulzim Bashën PD, që Partia Demokratike ka pasur jetike qarkullimin e elitave. Besoj shumë që ajo parti i ka prerë të gjitha filizat e saj për 11 vjet në opozit, po ndoshta dhe më herët, dhe këtu janë të dy fajtor, Berisha dhe Basha. Basha si paranojak se mos i merrnin partinë, edhe Berisha në atë rehatin e vet të pushtetit, dhe nuk kanë krijuar lider të rinj, por besoj që nëse lejon sot një garë nga Partia Demokratike, vet krijohet lideri, se gara prodhon lider të rinj. Ashtu si që vletin në partit e Kosovës, ku Lumir Abdiqi ku ishte bërna partijës, po u rikëshu edhe e rigriti partijën, apo Memli Krasniqi, vlen kjo dhe për partijën Demokratike. Dhe, nëse do propozojmë një kandidat tjetër për kryeministër nga bërna partijës Demokratike, unë jam i bindur që dhe kjo 23% që mbështet Berishën, nëse Berisha jep vetë këtë konsensus, për shkak se bashkohet. Po patjetër sepse qëllimi në këtë rast e minimizon këto ndarje të kaq të vogla, sepse unë besoj që në këtë thelb, nëse Berisha fjalla bie, pajtohet me idenë që nuk do të jemi kandidati për kryeminist, por do të jetë dikush tjetër. Në atë moment, ai 23.7% që mbështet Berishën si kandidat për kryeminist, Berisha duhet i çojë aty thua. Patjetër, duhet i orientojë. Një fjalë Berishës, Berisha thotë një kandidat tjetër për kryeministër, në atë moment vetë vetiu mbështetësit e tij e kanë predispozicion pozitive për të mbështetur një kandidatur tjetër nga brenda Partisë Demokratike, se nuk do marrin një alien ta bëjnë kryeministër. Se çfarë modeli do ishte ky më i miri që do zvendçonte Berishën edhe Bashën? Atëherë kandidatura për kryeministër nuk ishte një kandidatur teknike, nuk ishte një profesor siç është rasti i Partisë Demokratike të Kosovës, që është një financiar. E diskutojmë në fund. Emrin, modalitetin se si i takon kandidaturës për kryeministër, ne mund ta diskutojmë. Por qëllimi është, nëse ne dalim për te i Berishës, se Basham në gjykimin tim është vetëm 7.8%, është diskutim këtë kjo histori, dhe a i vete kupton se ku është në teren. E ndoqëm me një intervjist të ditën e fundit, ku tha që Edi Rama trëmet nga unë, që është dhe vetë Lulzim Basham, me këtë jo më unë. Pra, demokratët sot, duke pasur qëllim kryesor pushtetin, duke pas qëllim kryesor Partinë Demokratike në pushtet, të djathtën pushtet dhe këtu pajtohet me kullurin, sigurisht që do ta pranonin me gjithë besimin e plot një kryeminist tjetër. Mos bjem për shkak